I gjendur në presionin e mbi 4.000 firmave të delegatve që ndodhen pak metra lërg e lërgëzyrës së ti për thirje në kuvendit më një më dhjetë Lurzim Basha kërsenoj me përja shtim literin historik të partiz demokratike sa liberishën e gjitë mbështetësit e të ti. Deklaratat e Lurzim Bashës u bën gjatë mbledhjes me krerët e degve të partiz demokratike në rethe, ku me gjithse deklaroj se për plasjet mes demokratve i shërbejnë vetëm Kryeministri Trama, vetë Basha paralemëroj dhe i delegatve që kanë thirur ku vendin më datë një mëdhjet djetor. A i e motivoj kërcenimin e ti për mos zbatim të vendimit të kryesis, e cila në të vërtet në masën 60% është e mëruar prej vetë ati dhe ju e zjedhur me votat e demokratve. Do të bëj sa liberisha miting më një mëdhjet djetor, apo mendon se do të ngrej struktura paralele? Ka thënë që nuk e nje kuvendin e datës 18 si kuvend vend legjitim. E kuptoj, asgjë legjitime nuk njësa liberisha, sepse qëllimi ti është ilegaliteti bunkerizimi, destabilizimi i Partisë Demokratike, por veprimet ilegjitime, tentativa për bunkerizim, dëmtimi interesave elektorale dhe politike të pd e kanë përgjigje në statut dhe do ta zbatojë statutin ndaj kujtdo. Ku shkel vendimin e kryesisë së partisë fatin e ka të caktuar nga statuti i partisë, përfshirë këtu edhe Sali Berishën, bollësh të boll. Asnjë antar nuk është mbi statut dhe nuk është mbi të tjerët. Në mbledhjen me dyër er të mbyllur, e lullëzim bashë sulmo ish krye Sali Berisha, duke u munduar të bind kryetarët e degve, një pjeset të cilve ka ndalë në mbështetje të foltore zë kuvendit vendit të një mëdhjet djetorit. Kjo histori e përdorimit të demokratve si mburoj interesave personale të kujt do mërë fund një herë për gjithmonë, Kryesia partijës demokratike votoj për mbledhjen e kuvendit vendit legjitim. Sali Berisha thot se prap nuk e nje, ku qëndron morali statutit që me forcë ngre Berisha, qëfar për kërkon a i. Sali Berisha nuk e ka halin të statuti, a i nuk një asnjë një struktur të partis, sepse që limi ti është që partia të shëndrojt në një mburojt të ti për balë shteteve të bashkuara.